Administrata Amerikane e Ushqimit dhe Barnave ka pothuaj se 2 javë që ka autorizuar pilulën e prodhuar nga kompania Pfizer për trajtimin e COVID-19. Si pas kësaj kompanie, ilaqi i quajtur Paxlovid është i sigurt dhe zvoglon hospitalizimet si dhe vdekjet e të infektuarve me koronavirus. Donë se Kosova nuk i ka dhënë ende dritën e gjelbër për kësaj pilule, qytetarët thonë se do ta përdornin. Sa mos gjithë qka thep mjekësia e marë. Qka thep mjekësia e marë. Pse e kanë përdu ata? E kanë përdu për me pi njerës. Kure kam ku fat me ardi të qaj bari. Të kështë qëta shtit me njerë të kësha marë të kësha pje. Hulumtuesi mjekësor në Universitetin Johns Hopkins Medicine të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Arber Shehu, thot se vendi duhet të angazhohet për sigurimin e kësaj pilule. Unë kam lexuar që është aprovuar për përdorim emergjent, një pilulë Pfizer cila duhet përdoret tek pacientët, tek individet të cilat testohen pozitivisht, mirë por nuk janë të shtruar në spital dhe kanë qenë në klinike të lehta ose të moderuara. Ta marrin ato. Besoj që edhe organet përkatëse këtu shëndetësore duhet të fuqimisht të angazhohen që të binë kontakt me kompaninë Pfizer ose qoftë kompani tjera, të cilat e kanë zhvilluar ndonjë lloj pilule të tillë që sa më shpejt edhe çajo të vijë në Kosovë. Përveç pilulës Pfizer, FDA ka autorizuar edhe një pilulë tjetër, atë të kompanisë Merck, e cila gjithashtu ka rezultuar se redukton të njëjtat rezultate. Të dy pilulat duhet të përdoren për gjatë 5 ditëve në mënyrë që të kenë efekt.